që të lënë zërë. Edhe sot më lat. Mirëmëngjes. U rikthyem në këtë pjesë të emisionit. Tani un po thoja në fakt të vërtetën që nëse ju mendoni që ne shtiremi kur dalim në ekran dhe qeshim nga zori sepse duhet të qeshim, po pra, se kështu na thon ca komente në. Nuk është vërtet, ne qeshim shumë me gjithë sociale. Me gjithë spirt, na ka ikë dhe zërin. Qeshni ju gjithë unë nuk qesh. Jo, ju thotë dhe asnjëherë nuk qesh. Po jeni me Ronin i cili ja, shikon, po s'qeshi dhe Roni, po na pret. Roni, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën në emisionin tuaj. Kënaqësi. Mos kisha frik, po frik, gjilpërat, domethënë unë ku shoh gjilpër ndroj stacionin e televizorit. Edhe unë. Do kisha bërë shumë tatuazhe në trupin tim të brisht. Më vrau shumë kjo që tha. Ju kaish kjo sa the ti, sesa ajo e Rominës edhe unë tha. Se prise që Romina në këtë pjesë të emisionit të thosë se do ikim me vrap të Ronit të bëjë. Jo, ideja është gjilpëra, gjilpëra nuk i kam problem. Kur vjen puna për gjilpërin e tatuazheve, kam shumë problem. Unë kam problem të gjitha llojet e ageve, nuk bëj dot tatuazhe. Megjithatë, përshëndes gjithë ata meshkuj që janë 50 vjeç dhe kanë filluar me bë tatuazhe që tulin moshën. Roni Lami, mirëmëngjes dhe faleminderit që je sot pjesë e emisionit ton, kështu virtualisht, por do ta kryejm këtë bisedë njësoj si ti ishe edhe në studio. Do donim që ne të ishim tek studioja jote për të parë se si bëhen aty tatuazhet live, se bënim tatuazhe falas me këtë radhë. Mënyra se si ti realizon tatuazhet, nuk janë këto tatuazhet minimaliste, të thjeshta, të vogla, por që kanë një kuptim akoma edhe më të gjerë. Ditët e fundit në rrjetet sociale ti e bëri njohur edhe për një tatuazh në lidhje me figurat historike, anët patriotike pa diskutim të shumë shqiptarve, të cilët kanë komentuar dhe kanë shpërndar dhe rishpërndar videot e tua. Në këtë farë mënyre, duket që fama jote është bërë, nuk je vetëm në Greqi, në Shqipëri, ka filluar të marri një lloj degëzimi. Do të më thuash pak si a ke nisur ti, si një djalë apo pasionuar pas pikturës dhe vetëm pas pikturës pa tatuazhet në jetën e ti? Jo, faktikisht ma shumë koha ime ka qenë ke tatuazhet, por që i vogël unë kam pas marrë me pikturën, kështu që gradualisht u ktheva ke zanati tatuazhet, por në pjesën e simboleve, si punë aksajt këtu, nga që jam në emigrim edhe pasër është ai malli për Shqipërinë edhe kështu që shikoj nga jërë pjesët të herojve tanë që nga bëjnë krenar. Po që e ke qarë të tatuazh, e ke brajsh bukur. Kështu që sidomos me këta këtu besoj se duhet çdo shqiptar të ndjehet krenar, sa doj që nuk është në Shqipëri. Po, në tregu pak si ke ikur ti në Greqi dhe sa vite ke aty? Unë jam 25 vjet në Greqi, që në moshën 10 vjeçar. Ke ikur me familjen? Po, po, kemi ikur 98-ën me vizë. Jo, të ndështi. Po, për shtatja ty e jo tja si ka qënë, ti duhet të nisje një pun që të evidentohesh që ti ishe i veçantë, jo nga këto punët ose të kryej një arsimim, jo punët që mund të mësojnë zakonisht ti ke shkuar në Greqi, me familje, sa do i vogël, gjithsesi mbetesh, je shqiptar dhe duhet pa tjetër të spikatesh. Jo në ndërtim, jo në inxinjeri, jo diku tjetër, po spikatesh një profesion ndryshe. Faktikisht nuk e kam ndjerë në Greqi atë problematikën që një shqiptar duhet të punoj në një ndërtim ose zanatet të cilat janë për ndërtimin. Në base nuk e kam djerë atë racizmin, nuk të athemi edhe kësho, se gjithë janë sjellur në një mënyrë që, si i thojnë, në qëfë se ti ke një artë, ose do, ke dëshirë të bësh diçka, mund të arrishë në qëfar do vend i besoju në. Mund të bësh. Tu Greqini, derë mësot, nuk kam djerë. Në gjanë edhe një qikësi grek të përgjësi, ndoshtë atë kanë dimuar. Që si janë grekët? Basë zanat, ose piktura arti, ka qenë ajo që kanë dimuar. E kuptoj. Roni, më shuaj një kuriozitet. Nga gjithë shqiptarët që vinë bëjnë tatut e ti, sidomos këta që bëjnë simbole patriotike, Shqiponja, janë Galaci dhe Veriu, apo janë Jugorë më të shumët?
Jo, nuk ka vetëm nga Laçi, janë nga lloj-lloj vendesh, edhe nga Gjirokastra, janë nga Elbasani, kështu që... Romina, nuk e di që në Laç ka shumë Gjirokastrit, shumë muzeqar, sepse qyteti i Laçit kur u krijua, domthonë ishte një qytet e vogël, por kur u bë qytet i madh, ishte për hir të ndërtimit të një fabrike të madhe, dhe aty pastaj u mblodh gjithë Shqipëria, dhe Laçi ishte gjithë Shqipëria. Prandaj nuk e di Roni nga është me gjithmend, po mund të jetë edhe nga një pjesë tjetër e Shqipërisë ta pret mendin. Nga Laç. Po, është vendi i përbërë. I përbër, e vërtet, fjala ishte e dur, i përbër. Gjithsesi, Roni, unë në fillim të emisionit kam thënë që te këty vi njerëzit që duan edhe të kenë të gëdhendur në lëkurën e tyre historinë e jetës. Kenë nga ta njerëz që të vinë të drejtohen dhe të tregojnë edhe historinë dhe ti duhet të realizosh një përshkrimin, duhet ta kthesh në tatuazh. Cila është ajo histori që të ka ngelur në mendje? Ka qenë diçka e tillë, tani kohët e fundit, një çun që punonte në Zvicër, i cili në ndërtim i ra një skele madhe në kokë dhe për fat keq të atit të ra në gjendje kome për 7 muaj. Mirë po falit Zotit, si i thojnë në ndimin e Zotit, u rikthy prapë në gjendje të shëndetshme të mirë pa asnjë lloj pasoje. Dhe erdi, realizoj një tatuazh që ishte durët e Zotit. Me këtë kuptim ai thoshte që një njeri i mirë gjithmonë Zoti pështon e kthen në jetë, nuk e merr, nuk e largon nga familja vet. Në çdo kryu diçka që ishte shumë po, fantastike, si, edhe sa prekse. Me shumë kuptim. Edhe si do me thënje. Dhe pam dhe një video tani të një nëne me dy fëmijë të shkjo, që shojmë edhe dy sytë sipër. Çfarë histori ka pasur djali që ka bërë këtë tatuazh? Njeri nga dy çunat e vegjel që ashtu, erdi urrit, edhe erdi bëri tjemën bashkë me dy çunat, dy vlezër, dhe të jatin që ka ndru jetën duke i parë nga lartë. Pra, këto janë vepra arti në një farë mënyrë. Ti i kompozon këto, apo flasë për kërkesat të kësaj natyre? E bën... Nuk po të njëjë aqë fuqishë. Jo, e kam fjallën, kur të bën kërkesat të kësaj natyre, ti e kompozon pikturën, apo e gjendë gatë? Po. Mundohem gjithmonë, domethënë, sipas kërkesës të njerëzve që vinë, sepse neve trajtohemi i çik edhe si psikolog, sepse çdo njeri që vjen aty na hap edhe gjithë atë historikun e jetës tij. Kështu që ne mundohemi të krijojmë ato imazhe që ai ka në mendjen e atij, ti nxjerrim në dizajn. Sepse do e ketë për gjithë jetën atë tatuazh. Roni, po në rastet që të vjen një klientë si unë dhe të thotë dua të bëj një tatuazh, e kam gjetë dhe vendin ku do ta bëj, po s'di çfarë të bëj. Çfarë këshille i jep ti? Na trego vendin njëherë. Tek shpatulla, si shpatulla supe. Jo, ne funksionojmë pak a shumë, unë personalisht, funksionoj domethënë nxjerrim disa lloj dizajn që të arrim të kuptojmë brenda çfarë forme është. Ke katalog. Dhe pastaj bëjmë ndryshimet e nevojshme që të jetë sa më i përshtatshëm edhe për vendin që do e bëj, edhe për punën që ka, sepse vinë shumë njerëz të vegjel ose çuna të vegjel ose moshat vogla, edhe mundohen të bëjnë në përvende që në basë, në rrugtim, do i pengoj për mu fut ke një zanat ose sepse akoma ka ngelur ato problemet. Roni, ti ke mbaruar për piktur, ke studiuar piktur? Jo, nuk kam mbaruar për piktur, por e kam pasi dhunti që i vogël. Ke një dorë të jashtëzakonshme. Po, pikturën fantastike. Shija disa kompozime shumë të vështira, si ishte Skënderbeu i sa boletini duke puthur flamurin e kështu. Imazhet kuptohet janë, sepse jo filmi, jo statuja. Por lidhja që bëhet. Por lidhja, domethënë, dhe ishte një perfekcion të jashtëzakonshëm. Nuk e di, për shembull, ky lloj tatuazhi, sa kohë të ha, sa seanca të ha?
Faktikisht që të realizohet ky tatuazh me Gjergj Kastrioti Skënderbeu, ose ky ka zgjatur 6 orë për të realizuar ky këtu. Që po sipojmë. Kurse ai tjetri që është bërë viral, ai do 2 seanca nga 4-5 orë, secila sepse janë edhe ngjyrat. Edhe ngjyrat, po pra. Po. Janë detaje që po ti më përpara i realizon në letër ato apo drejtë në trupin e njeriu? E, ato dalin në karbon, i themi, në stencil. Në print? E, po, dhe pastaj vazhdon procesi i punimit. Cili është një tatuazh që po bëhet edhe këtu ke vidi. Po, Roni, cili është vendi më i dhimbshëm për të bërë tatuazhe? Pendjova, pak. Vendi më i dhimbshëm për të bërë tatuazhe? Janë pjesa brendshme e krave. Pjesa barkut. Okej. Po këtu, po këtu tek stupi. Jo, nuk ka shumë e dhimbshme, sidomos për femrat. Janë më të forta. Po këto tatuazhet që bëhen këtu te pjesa brenda buzës, janë të dhimbshme? Janë disa vende, domthonë pjesa brenda buzës edhe kokës nuk kanë edhe aq shumë dhimbje, sado që duken sikur kanë dhimbje. Roni, ku është vendi më i çuditshëm që ke bërë një tatuazh? Qeshi. Me ka rastisur, sado që kam punuar në vende të çuditshme si Mikono, që ka njerëz që... Jo, vendin e çuditshëm i trupit njeriut, jo i vendit ku je... Aty duhet dalë. Me ka rastisur tani kote fundit në një zezake, ku donte në pjesët e kofshës të brëndshme, sepse kishte disa shenja që donte të mbulonte, mirë po... Kushe di me sa sikletë është puna. Mirë po, të më thonë, njeri u donë shef edhe pak në tepër. Aja mbulove, aja mbulove është pyt, aja mbulove? Ja dole, të më thonë. Me sa seanca ishte kjo tatuazh? Kjo ishte 2 seanca. Mu të kështë gjatë dhe 3, nuk është se do të rëgonin logaritë. E le jushme. Oke, duhet të pyesja nëse kanë ardhur nga ta njërës që duhet të fshin tatuazhin ose imazhin e ishte dashurës. Inicialet. Inicialet për të ndërtuar dhe kryuar diçka tjetër sipër. Po, ka pas shumë rastet e tila, sepse njerëzit nga jërë nëzitohen. Mirë për jetë është çuditshme dhe... Shqyqy që këta që merë me politikë, ndrojnë parti, nuk bëjnë tatuazhe. Jo më ka që bëjnë edhe... A, bëjnë, nuk e dija. Nuk e dija. Oke. Gjesi, imagino, dikur që ka bërë, ishte dashur në këtu në krearor të gjithë imazhin e saj, dhe pas ta e shkon në shpi, pas ta kosht të jenë shndarme atë dhe ka bërë mamin. Pse mund të manipulohet dhe këtu, dhe më vetëm për ta ketë dashur në këshuri. Duke shkrujtur emrin, e të dashurës, duke i thënë që mos të bënte, por e kishte vendosur du të bëj, tha, sepse ndjemi dashurën. Pastaj të doli fjalla ty? E? Pastaj të doli ty fjalla? Që nuk dhe ta kështë bërë? Po, ndoli fjalla, ndoli shumë shpejt, mas 2-3 ditë. Vajza? Mas! Të vershme. Je pas ke malku o burë që fjallë? Jo, unë i thash realitetin, sepse kjo ndodhë. Dhe më tenë, është një ndër, më falë Romin, është një ndër tatuazhe që ti nuk do t'i sugjeroje. Inicialet, emrat e njerëzve, nuk i sugjeron dhe figurat e njerëzve. Jo, kur t'jam njerëz të shpis, po. Po jo, përveç familjarve, të temë për pjesën tjetër, për këto i lojë historisht. Nuk e të gjove. Nuk e të gjove, kaluj prapa i motori aty, si duke të këtyve. Po thoja që ti sugjeron që njerëzit të mos bëjnë iniciale ose emra njerëzit të tjeshtë dhe nuk janë mami, babi, motra, vlaj. Shiko, mund të bëjnë njerëzit iniciale të dashuris ose gruas ose në qofës të se nuk është përbërja, si ta them, dashuri ose tali dhe shatë tjetrin që të me të mbash, sepse ke bërë një tatuash të tjilë. Në qofës se ka një simbol tjetër, një njëri për shumë që ti këndarë disa gjëra dhe në qofës se nëse pasesër ndash, ti atë tatuash nuk do bësh pishman të afikë të bësh, atërë
Po, është normale mu ta bësh, po në qëfë se do ta bësh që ta afrosha tjetrin me këtë lloj forme, për mendimin tim nuk duhet ta bëj. Roni, nga çiftet janë vajzat apo djemt ata që bëjnë më shumë inicialet e njëri tjetrit? Ma shumë janë meshkuj që bëjnë inicialet. E, për nuk nga beson njëri që ne kur bëjmë, ta shumë njëri bëjmë si ku valen. Ti mos forë se s'ke asin tatuaj, dhe s'ke për të bërë në njërë. Nga frika, age, për kështu do të ishtë. Roni, po ti ke tatuaj? Do isha plot me inicialet, kështu do. Po, kam disa. Ke disa. Nuk je nga njerëzit që bën tatuazhe minimaliste në trupin tënd, apo nga këto figurat e mëdhaja? Nuk kam bërë shumë tatuazhe në trupin tim, sepse nuk gjej një artist që të më përshtatet edhe si karakter. Pse, nuk ja bën vetë vetes ti? Si t'ja bëjnë në shpinë, apo? Ja. Rova. Jo, mos e ka njerëz për dhe këmbët, shumë mund t'i bëj vetë dora, mund t'i bërë vetë. Ka shumë njerëz, po nuk është Roni. Nuk do dali asë njerëz. Si ke bërë asë një tatuazh vetes? Jo, jo. Po t'ishtë Romina dhe a kështë për vetën vetës. Romina shumë e zonja për autoportreta. Nuk besoj njëri ju tjetër. Gjithsesi, unë e kuptoj që ne kishim një ftesë nëse duham që të bëjmë tatuazhë, do na i bëje falas. Dakor, faleminderit shumë, asnjëri nga ne nuk e bën tatuazhë se ka frikë. Jo, do ta bëj. Por të paktën të zbulojmë se sa mund t'i ketë kushtuar ai tatuazhi me Skënderbeun. Ta pyesim Ronin. Po mira, i bën të ndryshme, që kështu është vështirë. Sa para bën Skënderbeu, do. Sa lek bën Skënderbeu bashkë me Shqiponjën. Bashkë me Shqiponjën. Nuk e dëgjoj. Si ngjova? Jo, po të pyesim sa kushton Skënderbeu. Falni, po është shumë ulët edhe nuk. Po brapa, s'ke faj. Atëherë, ky tatuazh, sa mund të kushtojë ose sa ka kushtuar kur ti e ke realizuar? Ky tatuazh ka kushtuar diku ke 300 euro. Po liri pas ke më rënë. Pak lëmbar për të gjithë. Apo i bën lirë vetëm për shqiptarët? Po Ismail Qemali? Jo, nuk kam bë dallime të tilla, as për shqiptar, as për grek, as për gjerman, as për. Po. Ismail Qemali sa kushton? Ky shkon diku ke 600 euro. Ishte me dy seanca. Ismail Qemali kushton më tërë, nga mjekra. Dhe ka më të kuluar mjekra. Pam edhe tatuazhe të tjera, si ato përshumë që ishin Luan, Tigër, dhe disa figura, ato kushtojnë më shumë që ishin edhe me ngjyra më të theksuar, më duket. Jo, varet mallësia, varet detajet, kjo ka shku 400 euro. Mirë, me gjithë të këto janë futën dhe vepra dhe arti, dhe më dhënë dhe qmimet janë në vërsi, por në përgjithsi, njerëzit që vinë të këty janë të Shqipërisë, apo ka dhe të huaj? Më flasët Greqisë pa tjetër. Ka loj, por shumica janë shqiptarë. E, po mirë, dhe më është edhe si një pik takimi atërë. Po. Tani vinë vetëm një person, apo vinë gjithë që të mbajtë me mua betëm? Vi në grupe, kam fjallën. Nuk të arriti zërë. Shumë, por është... është si puna në parukirit shqiptarë që shkojnë 5 veta sepse një nga gratë ka një shërbim për të bërë, apo vjen vetëm personi që duhet? Vetëm personi, me thjeshtë. Këtë parukirit se të gjojë, këtë time se në gjojë. Ose se timbri i borës, është shumë noga më lakërë se për tasë, përste, nga e kështë. Do më gjithë e kam frigruan në fund fare, edhe Roni, se zërin tënde të gjojë, do më. Me që the për qështën e gruas dhe të bëshë Aronë, do nëse ka të dashur, ose nëse do të ketë të dashur, grua nuk e di. Jam martuar. Po, se nga që the 25 vjetë që... Jo, 35. 25 apo 35, sa jem Aronë? 25 vite në profesion, 10 vite... Sa e vëmën, për moshën. Gjithës e si grua jo të ka tatuaje? Ka komplet krav. Ka komplet krav, ja ke bërti? Me siguritëm. Kam në gjyre. Ata të shpisë së gruas, që a mendimi kanë tani për ty? Ato mirë një, bëj nga një tatuar së kërë. E kupto. Roni. Dhe i bëjë dhe vire. O, zoti madhe. Roni, të falenderojnë shumë, gjithë mirë ati dashë. Të përshëndesim, për të barë. Mirë papshim.
Pafshim. Keni mirë, kalofshit shumë mirë. Edhe ti, pafshim. Dhe do shkojmë me që tatuazhet nganjëherë, jo nganjëherë, por përgjithsi janë shenjë dashurie, domethënë është një lloj shenje që mbetet e përjetshme tek ty, domethënë. Drena Bazi ka një këngë që quhet nuk është Drena Bazi. Gabove. Jo, është Besa Kokullima. Është Besa, më fal, është Besa Kokullima që ka një këngë që quhet Tatuazh në zemër, duhet vësyset.